Muçulmanëri ironizon vizitën e Ramës në Egjipt. Ish deputeti Muçulmanëri ka komentuar vizitën e kryeministrit Edi Rama në Egjipt. Muçulmanëri me anë të një postimi në rrjetet sociale ironizon pritjen zyrtare që u bë Ramës duke thënë se ceremonia ishte madhështore, por që mungonte flamuri kombëtar i Shqipërisë. Nuk di si është ndier Rama dhe ministrat dhe ministreshat që e shoqëronin kur banda frymore shtetërore egjiptiane luante himnin ton kombëtar, dhe para fytyrës së Ramës vëlviteshin 4-5 flamuj të ndryshëm egjiptian, shkruan ai. Postimi plot i Muçulmanërisë. Rama pritet në Egjipt me ceremoni madhështore, por pa flamurin ton kombëtar. Nuk di kush është ambasadori i Shqipërisë në Egjipt, por cilido nga soi këtyre që mund të jetë, se nuk ka si të jetë ndryshe, duhet i vitur që nuk ka mundësuar një flamur kombëtar të Shqipërisë aty. Nuk di si është ndier Rama dhe ministrat dhe ministreshat që e shoqëronin kur banda frymore shtetërore egjiptiane luante himnin ton kombëtar, dhe para fytyrës së Ramës vëlviteshin 4-5 flamuj të ndryshëm egjiptian. Në Tiranë kur vjen kryeministri apo presidenti kujdo shteti, nuk ngelet shtyllë dhe pish në rrugë ku do kaloj delegacioni pa flamuj kombëtar të shtetit mik. Nëse ka qenë vizitë zyrtare e Ramës dhe tufës që e shoqëronte, ky është skandal dhe inferioritet.